Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse keni shere dhe zënka në shtëpi, jasit të largoni nga shtëpi dhe të uaj energjin negative. Shumë njërës thonë se, në shtëpi dhe tyre nuk ndihen mirë madje, ndihen edhe me shumë probleme. Petja me e shpeshte që bëhet nga këta njërës është a thua pëse vetëm kur rini në shtëpinën time, dihemi të mërzitur, të lodhur, të pavullneqëm, kemi dhimbje kokje, konflikte të vazhdueshme dhe të pasqyrueshme, asgjë nuk funksionon si duhet dhe blokimi financave dhe shumë të tjera si këto, theje në probleme serioze. Përgjigja është të kjo. Kur një ambjent, ka shumë energji negative të mbledhura, atërë kemi shumë simptomat të përmëndura me herët. Por për të larguar energji negative nga shtëpia, na duhet më shumë pak gjëra për t'i bërë. Shtëpia duhet qat, është të ajroset rregullisht, pasi që është ditur se energjia e keqe mbledhet më së shumti në qoshet e dhomave. Por kur është koha me djell të hapim të gjitha dritaret e shtëpisë në mënyrë që të depërtojnë në rrezet e diellit brenda në shtëpi. Merrni një gotë të mbushur me ujë dhe në tër, një krip dhe një një të hidhni kripë dhe lëng limoni. E vendosni gotën në një vend të dukshëm në mënyrë që të bëhet më mirë thithja e energjive negative. Merë një gjusëm limoni dhe idhë një pak krip, pas e vendos një një qoshe të dhomën suaj. Kur të shikoni që limoni është të rullur, atëherë hidhë një limoni në beturina. Kur të bëhet pastrimi shtëpis, në kovën e mbushur me uj që dë përton për pastrimi në shtëpis, hidhë një pak krip për shëmbull për 2 liter uj, 2 luk gjedhe të mbushur me krip. Me këtë ju mund të pastroni dyert, dritaret, dyshemet e të tjera pasi është një mënyrë shumë e lehtë për të equr energji negative nga shtupia juaj dhe për të equr edhe fatin e keq. Njerëzit janë qënjet e energjis. Të duash të i gjallë për të kryuar vlera janë të gjitha format e energjis. Bota e gjallë gjeneron energji dhe të gjithë ne jemi të prekur nga mjedisi jetësor sorë pavarstisht nëse jemi të ndërgjeqëm, por edhe nëse jo. Në feng shui, ne e quaj më këtë rjedhoj të energjis që i, dhe gjithashtu mund të shkaktoje shumë ndryshime. Por ajo që duhet të kuptojmë është se energia qi përbëd nga dy forca e mira dhe e keqja. Nëse jeni prekur nga forca negative qi, atër më së shumë të i do të ndjeni lodhje, rënje të humorit, vetë vlerësim të ullët dhe shumë pëngesa ose fatë të keqë. Në këtë video do të flasim për shenjat për një energji qi negative që mbizotëron të kjo. Ndjeni vazhdimisht të drobitur dhe pa energjit. Nëse ndjeni të lodhur pavarësisht sasive të gjumit që bëni çdo ditë, madje edhe nëse flini deri në 10 orë gjumë me një filxhan kafeje, prap ndiheni të lodhur. Edhe më e keqja ju zgjon në mëngjes dhe të të ndjeni të lodhur çdo ditë. Fshiheni në zonën tuaj të reatis. Nuk keni frymëzim dhe ju mungon energjia për të bërë ndryshime në jetën tuaj. Edhe nëse kjo do të ishte në të mirën tuaj për shembull, braktisja e një të dashurit toksik dhe ndryshimi karierës që nuk vlen më për më shumë mundësi do të sirë të progres. Në gjithë i një edhe më të vendosur. Shpenzoni shumë kohë për të bërë një gjë që e ndjeni mirë. Ju i kënkoa kotë pa e kuptuar, por edhe pas ju bënë këto veprime, për sëri unë bis një fazën përfundimtare. Pra, investimi, promovimi ose lidhja e njërzve të duhur nuk është aty fitoni shumë, por asë njerë nuk ju dali. Punoni shumë dhe keni një karierë të qëndrueshme dhe të ardhurat të mira. Keni bërë shumë planifikime për ndollë që ka dhe raste që u ndollin, gjëra të papritura kur duhet të shpenzoni parat që keni mbledhur, dhe ju vuani për të mbledhur parat, ose për të kursyër një shumë të konsiderueshme për të ardhme. Ndiheni gjithmonë të sëmur pashkaqe ju, ose ndonjë një familjari ju e ndjetë të sëmur pra ndonjë shkak, edhe mjekët nuk gjejnë e dot edhe t'japin dikmën e parë. Takoni gjithmon njërës të cilët janë të gabuarit për ju. Shpesh përfundoni me njërës të gabuar që ju vrasni shpirtërisht në dashuri, miqësi, ose mardhënje profesionale, ose ju pëlqen dikur shumë simpatik që është tashmë me një njëri tjetër në një lidhje. Në vënd që të punoni për përmirësimin e lidhje suaj me të tjerët, gjeni edhe lilje në tuaj shpirtërore për dëritur performansë në tuaj, në gërqe në karjerë ose në biznes. Duket si kur nuk arini të ngrijeni në karjerë pavarësisht punës suaj dhe biznesit e cili ka të ardurat të larta, të paralizuar dhe të paluntur. Keni arritura do të cilat shumë njërës do të vrisnin për t'ja arritur me hire ose me pahir, por për sëri brenda jush keni bosh e keni të vështirë të përcaktoni se qëfar e shkakton konkretisht këtë palumëturi. Përpichu një të lini impaktin në këtë botë edhe kontriboni të cila do ju ofrojnë në gjithashtu një kënajtësi shpirtërore. Takojni gjithmonë me njerëzit e gabuar. Jeni përpjekur shumë kohë dhe keni bërë më të mirën të uaj, për përsëri ju anë shfaqër probleme me të tjerët. Rruga para jush ka më shumë malore dhe kaloni më shumë kohë të palumtur se sa të lumtur dhe rethohen nga njërës që i doni shumë. Por ato janë thjesht indiferent nda josh. Merakosen i gjithmon për gjithshka. Ndijeni që vuani nga angthi ose meraku kronik. shanset janë se ju shikoni botën në një mënyrë kërcenuese dhe keni merak më të madhë për të ardhme. Nga këty angth dhe frik ju po merni energji të kota, dhe gjithashtu ato kanë impakte të ndryshme në jetën tuaj. Është rëndësishme që herë pas here të bëni ndryshime. Shoqëroheni me njerëz pozitiv. Hiqni dorë nga ata të cilët gjatë gjithë kohës janë të palumtur, që nuk kujdesen për ju, abuzies ose neglizhues. Këta njerëz ju marrin shumë energji pozitive, energji kjo që ju duhet për të tërhequr gjërat në të mirën tuaj. Pastroni shtëpinë dhe zyrën rregullisht. Së pari, merrni me rrumujë. Gjyrat e vjetra në shtëpi ka në mbledhur energji shumë negative si robat e vjetra, gazetat e të tjera. Mirë është që ti e një sa më parë. Më pas, pastroni në shtëpi, hapë një dhe lejoni dritën e djedi të futet brënda. Ajri në pastrë dhe e linje energji negative të dali ashtë. Shto një lullë dhe në gjyra në shtëpi duke bërë më pozitive ambjenti në shtëpis, ose zyrën dhe gjithashtu do të vini re që energjia negative të ju do të shduke ndryshoni mënyrën e të menduarit, pastroni mendimet tuaja negative, mos lejoni që t'ju bezdisin gjërat e vogla, mos u ankoni dhe mos u kritikoni të tjerve dhe duajni më shumë vetën tuaj, falni më shumë atë. Askush nuk është perfekt prandaj ndaj mos e mbani mendjen të gabimet e të shkuarës. Për sëris një afrimitetin pozitiv gjdo ditë dhe kjo mund të bëjë më pozitive mendimet tuaja. Në fund, mund të bëni edhe rolin e viktimës, por jo shumë. Gjithashtu bëni një banjo me kripra. Qëndroni në vazë për 20 dhe në 30 minuta pasi kjo ju jo relakso. Kripa nuk e njëhet për shumë kohë për pastrimin e aurës dhe rritje në shëndetit dhe vitalitetit. Meditoni. Meditimi e rritë prodhimi në serotoninës që përmirëson umorin dhe sjedjen. U langëthe dhe ju ndihmon në qartësimin e mendjes. Ju ndihmon në shërimin e sistemi tuaj të energjis dhe ju mbanë vibrant në fushën e energjis. Vizualizoni. Nëse jeni në merak për diçka, nëse vizualizoni diçka pozitive. Nëse me për diçka nisni të mendoni diçka pozitive në mendje, diçka që ju bëndë të tërë dhe kështu ju largoni vë mendje, si për shumbu në një ullëtim mjaftë të këndëshëm që keni pasur. Pastroni një dise. Pastrimi është një ritual i lashtë për të cilën digjen barishte për të pastruar një person ose një vënd qoftë të drurë sandali, gjethe dafina ose barishtet të tjera të thata, duke dikur vetëm pak në një tasë dhe në gjithdo dhëm të shtëpis do të nuatet era që për në gjithdo dhe. Gjithmon preferohet të mbani një dritare të hapur, kryesisht gjatë këti rituali shërues në mënyrë që të largohet energjia negative. Dekoroni shtëpinë tuaj me kaktus. Kaktuset janë alehatët të shkëllqyër për të pastruar mjediset dhe pse jo edhe njëzit. Ato eliminojnë në valet negative, rinovojnë ajrin dhe kapin fushata elektromagnetike të pajisjeve elektrike, si që janë televizionet dhe kompjuter. Përveç kësaj, ato janë të bukur dhe kanë madhësi dhe njërat të ndryshme. Një tjetër, mashtrimi gjusheve është të, të vendosh në një therpi udhur për para dhe qosheve të erta të shtëpis për të lanë ato që të jenë të mbrojtura. Në fakt ky truk ka qenë i njohur për shekuish dhe fuqitë e tij mbrojtëse dhe shëruese njihen tashmë edhe nga gjyshe. Pas i datë gjonit këtë video do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.